Arena kombëtare pritet të jetë një ndër stadiumet më modern në rajon. Ndërtimi i këtij impianti në kryeqytet po ecën me ritme të shpejta dhe pritet që në nëntor të vitit 2018 gjithçka të jetë gati. Punimet, të cilat janë në fazën e montimit të strukturës së çelikt, u ndoqën nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, dhe nga arkitekti i njohur italian Marco Casamonti, i cili ka realizuar projektin e arenës. Kryetari i Bashkisë së Kryeqytetit u shpreh se stadiumi do të jetë xhevahiri i ri i Tiranës. Do jetë një xhevahir për Tiranë. Edhe besoj që kritikët do zhgënjehen në mënyrë të jashtëzakonshme, dashamirësit do mrekullohen në mënyrë të mrekullueshme. Veliaj e cilësoi ndërtimin e stadiumit si një nga investimet më të zgjuara të qeverisë shqiptare, investim i cili mund të konsiderohet një vlerë shtuar për kryeqytetin. Teksa bashkia ka gati projektin e ndërtimit të parkimit nën toksor të stadiumit me kapacitet 200 vende. Besoj që ka qenë një investim inteligjent i qeverisë shqiptare, kryeministrit Edi Rama, i cili shton vlerë qytetit, i cili ruan të gjithë fizionomin fillestare, originale të trashëgimisë që kishim nga stadiumi i vjetër. Ne si bashkia e Tiranës do t'i bashkohemi projektit të stadiumit me parkimin nën toksor për 200 vende, i cili do të funksionojë 7 ditë të javës. Arkitekti Marco Casamonti sqaroi se tashmë ka përfunduar gjysma e punimeve, ndërsa vlerësoi seriozitetin dhe angazhimin me të cilën kanë punuar kompanitë shqiptare në këtë investim ambicios. Arena kombëtare është një nga kandidaturat zyrtare të UEFA-s për zhvillimin e finales së Superkupës së Europës në vitin 2019.